Po, e kemi pa respektin tënd. Po, ti vajza që thua, jo, unë i fal gjitha, unë i bëj gjitha. Po, po, te dasma që më le pa fustan, po ty si shpjegon? Qa, a, e, qa po ke bë ti për atë fustan? Po, pra, po se s'kisha fustan fare, ti di sa të rëndësishme jo, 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 edhe ti që le një femër pa fustan, e bravo, Brikena. Fol me vllajën e madh, kur vllai i madh vendos me vesh fustanin, çfarë problemi ke ti? Po, hajde moj Brikena. Vllai i madh vendosi, çfarë problemi ke ti? Nuk i haj unë të Brikena, nuk jashtë çfarë problemi ke ti? Po sa jemi të gjithë këtu, beso, se s'po them që unë jam më lart se ty, jemi gjithë këtu, dhe mua të më ulesh s'ka shanse, jo me tul, me konsiderue dash, jo me tul. Jo, po jo ti e ke bo, jo, me po përdor familjen e saj, me thonë familja e saj, unë asnjë moment dhe me Mateo, që Rogerti do hyjë mrena, kur ajo gjithmonë e ka kundërshtu këtë gjë, e ka kundërshtu moj gjë këtë gjë. Është realiteti. Po thu jam ftyrë, pse s'ja thua sa jam ftyrë. Po, kam folë me Selin, po nga e dini ju, fal. Po nga e dini ju, se ça kam folur me Selinën, siç unë nuk di ça muhabetesh ke bo ti me Mateon. Po nga e di ti, ti meqenëse ti nuk e di çfarë muhabete kam bo me Mateon, pse e futesh si pyk tash dhe munohesh me po me jep gjanat, me fol gjanat të këqija për raportin tonë, kur dhe dje vishe si shoqe e mirë, dhe thojshe, Sedra, ah, e vetme që deri më sot nuk kam fol, ka qenë se kam respekt për Mateon, që e kam shok nga jashtë, po. edhe e vetmja gjë që më ka mbajt, se unë, po me ato po gjëra që ti ke bo mu, do të kisha sulmu po dhe më para. Pse? Po, se ty nuk të konvenon kur thotë e vërteta jo. në fytyrë, ti i nxjerr gjanat që s'pëlqejnë. E vërteta do jetë atje jashtë, kur njerëzit do ta pranojnë. Njerëzit e vetë do ta pranojnë. Unë, veç pse ta thotë të vërtetën në fytyrë, a kupton? Asnjë moment Gimbo dhe Selin ty t'i minimizojnë gabimet, ty nuk t'i thojnë gjanat në fytyrë, pse? Se ajo të ka të familjes dhe s'ka ku çon, normal nuk të minimizon as nuk të atakon as po nuk kush e ka bërë këtë gjë a kupton? Ti po je e para që këqyr prej saj me kriju çdo lloj situate, me nxjerr keq në këna mënyra, po nuk e nxjerr keq ti ato, o Greta, a kupton? Oj Brikena, shpesh herë ka dalë Selin që më ka nxjerr bllof mu. Okej, në rregull. Po ti vetë ke pra, nxjerr vetë vetën bllof. Po jo moj shoqe se ti nuk i di muhabetet. Familjar, po ti nuk din asnjë gjë, çfarë din ti? Familjar, po të thonë familjar të saj, më kanë thënë se do futet Rogerti kur ajo gjithmonë e ka kundërshtu se e njeh Rogertin dhe.